Kur ke prokuror që marrë 3 fishin ton, 4 fishin ton, kur ke gjyqtar që marrë 4 fishin ton, kur ke institucionet të tjera, të mere nga kujtë nga Banka Shqipërisë që merë 10 milion lek, marrë 10 fishin ton, e ku dihën gjithë me radhë. Tani, ne përkonim, nuk po themi të si në Europë, se s'kemi hyrë në Europë, por të pak të sa Kosova. Kosova merë 3.300 euro një deputet. Pra, ne nuk marim 3.300 euro, në dorë dhe marim 2.200.000 euro të vjetra, pra përsin sa tjetë në shifra ju shkoni 310.000 euro, normalisht, shkoni pra këmë brute, po për që sinqer në shqiptarë që duke 3 milion, nuk nga vinë kur në ato lekë gjep, por janë 2.200.000 euro të vjetra. A është në krasim me rogat e tjere, me pensionet, me halëgjin, pa tjetër që është shumë e lakë. Por të cendë nga njërë tjetër, ju e dini një realitetin sot të Tiran, nuk ka punonjës Tiran sot qoftë ose gazetarë, apo qatë dhe punë nderuar, apo person që ka studuar dhe punon një punë ndeshme, që nuk e ka këtë rogë prej 1 milion lek apo 1 milion e 500 lek, sepse jetesa është bërë e pa mundur dhe djetë me qëmime që janë rritur, pra qëmime të janë si një Itali dhe rogët janë si në Shqipëri. Deputetit duhet, për që të kryoj një lojë të quajmë, o do vjedhin, ose në rritët roga.